Zé Google, edhe nana o qume shku në Hullina 7-1, ku marrë me zonë, të një dhe ju kam në 7-1. Në Hulli kesh me shku, po më thëtë beratë, në beratë e kamem, në ta që në djeli janë shë bëtëm. Në e vëllon të që rë pullat, po të lënë dhe kështë qelë 30 zëq, u në shëmë bjesh në katon të vjetu në ishim atë kare. Tha, 30 zëq, pullën, e kështë pullë tjera, po tha, rruj, tha, më zdil më halit, me ljub, me thëmë bërë në gota me të marrë, me sena. Pa shë ba lohë, tha, kam i kësyr, po ta man heci, në në o burë dullë të mos të amikë, mos të amikë të mi, dullën krejt, me një fartur për ishën qëllë me lamë, shës kur kur, me harë, me harë, me dësin gjima, go, bam, bom, shka, bom, rrat, smoshna me ne, me ne venë, ca cito se një, kapat atë zështë e pulës, dhe e të jali, dhe krejt pulës për kome me fejtë, rrani, rrani, të dujna për lujën atë, go, bam, bom, bam, bom, që të dresh një hëtë të vishë kërë të kërë, që ka pullën, zë zhjerë, ke, ke s'kërë, hu, të për të përë, që e që e mërë pullën. Ta, edhe tha që është shabëtan. Ta, ku nëndë të zëhe në mëgje, ta më zgëbë në angërë si të mitë, ta është, vë, lo, i të është se ho. Ta është të kërë, po që shkoj, heci, pullën me gjithë zëgjë. Ta, se ka me të mitë, ta është, ka e thash ku më rrëta. Dejte mojtë. Dejte mojtë, ja. Ka pa tonë, va, këta së thakë shumë me dikë më njerë. Pigrohe, va, pe va, pa si jamër, të më të mjohë që mu, ta shë vëdoj, po, te ke tiglë mjohë. Që të rap, ke tiglë, shkua të bunori, te pusi, se ju të një pusi, të bunori, po, njerë, edhe rosh, e pyta një kofë e ujtë, së të daj me kamë, po se të shkua, në pretë, pretë s'ko. Vishë rotën e, që di thëshu, du me di, hajt. Pemi e të dhe ishe rrugë nga më po, për shanë në në kohër, anë, shë ava, të dhe, të se prete. Që përta, shkove myti, me dhe se myti, u që vaj ta. Unë nisa me shku të një mutë të në Krushic, dhe të shku të e mutë, ra. Në fafshati rëshanë të pori, ta një vjetër shetë, si atë ishi të më të vërrus dhe gjenë. Një duftekën atyë. Unë në rogë përna marë i kohë burra, një në ka paja, një në mire paja. Një kërë një në basi, mos një sënë. Një kërë një gjerë një mire, një që të ka ka rrasë, një ka re të kërë. Ka në në mdojë, të me thëmë, përna marë, po zotë i lash nëshë, për të shtë i djenë dhej. O zotë i lash nëshë, ta e të shku të përto, o zotë i lash nëshë. O zotë i lash nëshë. Rani lashecë, një anë të livrarën. Po hesë për u dhe më si falit. Kaj më lëmë, më kështë ka një më amirën. Ta shë në zotë i lash nëshë, shë të shë, ka në më lëngje përshë. Pa paja me basë paja, ata tapri që që është, një duhe në gjepë të shumë. Në në bjesë të shumë që qërë, atë... Ta shë maja në shumë që qërë, shkuat ma ka frasitë. Hangësh me që një është e këta, këtë një rrutë tukën, kjo bukë bëllë. Bukë hangësh me që një është. Bukë hangësh me që një është. Bukë hangësh me që një është. E rrasë në ikë më ljani, i shë një një masirëqës. Masirëqës. Edhe përkesë për muhë atë, pa të smujta. Se katënorë në këshim su familjarë, mi përshëndit. Një hojë, një hojë, një hojë, mi përshëndit. O, të shanë me sljushë atjera. Pa, të në njëmërë. Të të një jetë përmanë, o të e një shqipanë të për e ika. Një hojë, të fëjë, shërën e manë. Shkua të e mutra. Në kumboni të vartë e sofa e gombri. Në të njështë e shë ata këshin pasi një qëran, gjellë ditë i gjithë një, një qëran mas të ehe. Edhe një vëtë tha, u bonë, u hamë në dorë në këtë, edhe pe një vëtë dësë që u tha, natën e mirëve, me kësë, dhe të su, dhe të që vasë rajnë e mojë, ku që ka po, dhe. Edhe më leve, qëfar qenë? Lazar Borki, si kështë pas hangër, Zerë, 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 e bona që e potë e njëtë? E bona që e njëtë, kapë do hipi kaftuat edhe më ljuva. Unë edhe po rritë ashti,
Das ist ja vielleicht, ich sag ja, das ist ein Sabon. Bon, ça va, ein Krab, der. Mich haben wir nicht schuhe. Das ist schuhe, das ist mir nicht schuhe. Da war Allah, ein paar haben wir noch mal der, kurz geschmuckt. Und wenn ich mit dich gehe, das war Allah, ist der Hauch kurz, aber schon gehen wir. Ai, um momento menino que já com bom mas dele, não. Ai, por chorar, né? Ela é... O Chua, Ica. Ela é Beatina, escuta, que espia. Tás não é só uma mordação, é da costa, nem de tijão, é. Ela é coco para mim, carro de óleo, como digo, gascu, chão, cantinha. Olha, bem, goi. Nossa, Chua, estás a passar esse minuto. Ai, meu Deus. Vai, tu, bom, já estão. Tak on rád, jako má říct, rád, to je on, jo, já mám, jo, pštěla pálka.